E ekziston treg rremçe si kallzon si Kosova autonomi, na të okupum, Jugosllavi, Serbi edhe Malazezi edhe Shqiptari aty e bashkim vllaznim, e s'jem na bashkim vllaznim. Adem Jasharin nuk e zmadhojmë na të e bo edhe pallatin e rinisë Adem Jashari, edhe bustin Adem Jashari, edhe klubi futbollit Adem Jashari, edhe një stacion të autobusave Adem Jashari. Figura e Adem Jasharit kur don mu respektu, mundet mu bo një pirg i pavarësisë, që në temelin e saj është një familje që është shkudëm edhe janë dëshmorët e lirisë. A duhet ta ketë kryeqyteti? Prishtina nuk e ka pirgun e pavarësisë mas pari. Po dalin, po thojnë sheshi Adem Jashari është në një vend që aty te kuvendi, aty është ajo treg rremçja e bashkim vllaznimit e Jugosllavisë. Pse mi thonë Adem Jashari asaj kur ekziston qajo aty? Ajo ka tjetër gjo kallzon ajo. Unë e kom premtu që kom e hek ato dhe kom e qitë Adem Jasharin. Po kom e qitë edhe mbretëreshën Teutë, kom e qitë edhe Agronin, kom e vendosë, kom e respektu Konstantinin. Krejt ata që na kanë përfaqë Aleksandrin e Madh, Azem Bejtën, pse mos me pas Prishtina në gjitha periudhat identitetin ton edhe vështirësive tona që e marrë dhe këto. E ekziston treg rremçe si kallzon si Kosova autonomi, na të okupum, Jugosllavi, Serbi edhe Malazezi edhe Shqiptari aty e bashkim vllaznim, e s'jem na bashkim vllaznim. Unë këtu nuk po them që du mu çu mu luftu, po qajo nuk na vyn mo se jem një situatë tjetër. Kosova e ka përjetu një luftë t'ronë, edhe familjet tona janë shu për qëtë liri të Kosovës, edhe dëshmorët e kombit, atëherë duhet me pas figurën e Adem Jasharit që aty, po jo mi thonë Adem Jashari, pa e vendosë aty ekziston diçka tjetër. Se edhe kjo mashtrim. Qëto gjona dojmë mi rregullu në formën kështu, mu përfshi edhe Akademia e Shkencave se na kurrë s'e përmenim atë. Edhe nuk e krynë punën për kombin. Nuk janë ata aty për kurgjo tjetër veç me u përfshi në qëto fenomene, në qëtë çoroditje shoqërore me kallzu qysh duhet mu orientu populli. Qështu bojnë akademitë e shkencave të vendeve tjera. Do thonë e kanë rolin qysh me orientu popullin kur të gjinen n'qëso situate, e në situatë ma të keqe se jem na sot nuk jemi ndodhë najherë, të përçamjes thellë edhe të çoroditjes si shoqni.